Burimi i ujit Zemzem. Allahu e urdhëroi profetin Ibrahim të çonte në Mekë gruan e tij të quajtur Haxhere dhe djalin e tij të quajtur Ismail. Mekja, ato kohë, gjendej rrugës së karvaneve tregtar që shkonin nga Jemeni për në Siri. Në kohën që flasim, Mekja ishte një vend i pabanueshëm. Aty nuk jetonte njëri. Nuk kishte asnjë burim uji për të shuar etjen. Ajo ishte një lugine thatë dhe pa ujë. Profeti Ibrahim, alayhis salam, nxitoi ta çonte në vend urdhrin që kishte marrë nga Allahu. Ai mori me vete gruan e tij, Haxheren, dhe djalin e tyre Ismailin, i cili ende ishte foshnjë për gjithë. Dhe të tre së bashku u nisën drejt udhës për në Mekë, ku mbërritën pas një udhëtimi shumë të gjatë dhe të lodhshëm. Në Mekë, Ibrahimi la Haxheren dhe Ismailin. Ata kishin me vete vetëm një pagure me ujë dhe ca ushqime për të ngrënë. Kur Ibrahimi mori rrugën e kthimit për në Damask, Haxheria ju vu pas duke pyetur: "O Ibrahim, për ku je nisur të shkosh? Ndërsa ne të dyve po na braktis në këtë lugim pa ujë, te kush po na dërzon kështu?" Megjithse ja drejtoi disa herë me radhë këtë pyetje Ibrahimit, ajo nuk mori ndonjë përgjigje. Nga heshtja e tij, zonja Haxhere kuptoi se i gjithë kjo që po ndodhte kishte një tjetër shkak. Një tjetër shkak nga ajo çka mendonte. Dhe përsëri ja drejtoi këtë pyetje: "Më thuaj, Allahu të ka urdhëruar të na lësh në këtë vend vetëm?" Atëherë Ibrahimi u kthye nga shoqja e tij dhe i tha: "Po, urdhrin e ka marrë nga Allahu." Me të dëgjuar këtë përgjigje, Haxheria tha: "Po qëse është kështu siç thua ti, atëherë udha e mbarë të qoftë, sepse neve na mjafton Allahu Xheleshanuhu. Ai do të na ruaj. Sa mik dhe mbrojtës i mirë është ai për ne." Pas i tha këto fjalë, Haxhereja u kthye tek djali i saj. Pasi ishte larguar ca prej tyre, Ibrahimi hipi manjë një kodre nga e cila mund të shihte luginën e Mekës. U kthye me fytyrë nga qabja dhe duke ngritur duart, shpëriti këtë lutje: "Zoti ynë, unë e kam vendosur një pjesë të familjes sime pranë shtëpisë tënde, të shenjtë për të jetuar. Në një luginë të thatë, ku as bari nuk mbin. Zoti ynë, veprova në këtë mënyrë që ata të mund të falin namazet. Mbushi zemrat e njerëzve me dashurinë ndaj tyre. Furnizoi ata me çfarëdo lloj fruti. Ata do të dinë të të falenderojnë për shkak të këtyre begative." Pas një farë kohe, ushqimi dhe uji që kishte me vete Haxhereja mbaroi. Nga mungesa e ujit, foshnjës Ismail nuk kishte se si t'i jepte qumësht, sepse qumështi i gjirit u ndërpre. Dielli dishte dhe përvolonte anëkënd me gjithë forcën e tij përcolluese. Dhe kjo bënte që Haxheria dhe foshnja e saj të vuanin edhe më shumë nga etja. Me që nuk po pinte dot qumësht, foshnja Ismail filloi të qante nga etja dhe uria. Ai shumë qante foshnja, sa që Haxhereja mendoi se të birit do t'i ndodhte ndonjë gjë e keqe. Zemra e saj nuk duronte më të shihte gjendjen në të cilën ndodhte Ismaili. Zuri të shkonte sa ndej këndej e mrakosur. E la Ismailin aty ku ishte dhe veproi drejt kodrës Safa, që gjendej pranë tyre, me mendimin se mund të shihte ndonjë njeri që mund t'i ndihmonte. Por nuk pa asnjëri dhe nuk gjeti as edhe një pikë ujë. E tronditur Haxhereja shkoi drejt kodrës Merve. Disa herë ajo shkonte dhe vinte sa në një kodër në një tjetër. Asaj u prem fuqit nga vrapi që bëri mes dy kodrave dhe duke humbur shpresën se mund të gjente ndonjë njeri që t'i ndihmonte, u kthye e dërmuar fizikisht dhe shpirtërisht pranë foshnjës së saj. Kur u kthye tek foshnja e saj Ismaili, zonja Haxhere nuk po u besonte dot syve. Poshtë këmbëve të Ismailit buronte ujë. E gëzuar pa mas nga ajo që pa, Haxhereja falenderoi Allahun që ua kishte dërguar këtë ujë. Nga frika se mos burimi shteronte, ajo thiri me zë të lartë në gjuhën arabe: "Zem, zem,
që në gjuhën shqipe do të thotë ndal, ndal. Dhe zuri ta rrethonte burimin me gur dhe rër. Piu ujë dhe tani Haxheria kishte ujë për të pirë, ndërsa Ismaili qumësht nga gjiri i nënës. Lutja Ibrahimit që pranuar, ndërsa përpjekjet e Haxheres për të gjetur ujë në mënyrë që të shpëtonte birin e saj Ismailin, i pëlqyen shumë Allahut Xhejelaluhu. Një ditë prej ditësh, një karvan udhëtarësh nga Fisi Xhurhum po kthehej nga Damasku për në Jemen. Ata kaluan pranë vendit ku jetonin Haxheria dhe biri i saj Ismaili. Nga larg ata pan zogj që fluturonin lart në qiell. U habitën kur pan zogj tek fluturonin në luginën e thatë të Mekës, sepse e dinin që shpendët në shkretë të tjerë mblidhen rreth burimeve të ujit për të shuar etjen. Prandaj vendosën të dërgojnë një person që të mësoj se si qëndron realisht puna. Kur mësuan rreth burimit të ujit Zemzem, të gjithë së bashku shkuan pran Haxheres dhe birit të saj, Ismailit. Haxheria u tregoi se kush ishin dhe çfarë kishte ngjarë me ta. Njerëzit e këtij karvani kuptuan që Ismaili ishte një fëmijë i bekuar. Ata kërkuan leje nga Haxheria që edhe ata të vendoseshin për të jetuar pran burimit të Zemzemit, leje të cilën ajo u dha me kusht që të zotoheshin se të drejtat mbi burimin e ujit të Zemzem do t'i mbeteshin vetëm asaj. Njerëzit e Fisit Xhurhum formuan një fshat të vogël për rreth burimit të Zemzemit. Pa kaluar shumë kohë, lugina e that dhe djerë e Mekës mori shpejt për masat e një qyteti të shëndruar në stacionin e ndalimit të karvaneve tregtare dhe nisi të quhej qyteti i Mekës. Lutja e profetit Ibrahim u pranua dhe përpjekja e zonjës Haxhere u pëlqye nga Allahu Xhejelaluhu. Ata të dy dhe pasuesit e tyre u shpërblyen me uajin e bekuar të Zemzemit. Profeti ynë i dashur alayhi salam na mëson: uji i Zemzemit na bën derman në varësi të qëllimit me të cilin ti e pi atë. Po qëse e pi me qëllim që të gjeni shërim, Allahu ka për të të shëruar. Po qëse e pi për të shtuar urin, Allahu ka për të të ngopur. Po qëse e pi për të shuar etjen, Allahu ka për të ta hequr etjen. Zemzemi është pusi në të cilin e hapi Meleku Xhebrail dhe burimi nga i cili pi ujë për të parën herë profeti Ismail alaihi selam.